ka dy njerëz, dy kategori njerëz. Njerëzit si nuk e njohin Sali Berishën dhe thonë që ky ishte fundi i politik, e groposën e Varrosën, mbaroi dhe basaj, nuk ka më asgjë dhe ka ca të tjerë që njohin Sali Berishën politikanin dhe din që Sali Berisha nuk është njeriu që i hiqen betejave. Dhe kur lufta bëhet e fortë, të fortë të futen në lojë. Dhe ky është rasti i Sali Berishës. Ka pati shumë reagime dhe edhe ata që kanë qenë më kritikët e tij, po t'i keni të zhuar pare se kjo emision të zhvillohi, ishin njërez që shprejhen habin e tyre të madhe. Sepse akuzë që vinte bashkë me, me fermanin nga shtetë bashkuarët Amerikas për moslejimin e ishë presidentit për të futur në atje, kishte shumë, le themi, gjyre që janë të diskutushme. Shfor të diskutushme. Nuk kemi këtu temi janë të gabuar e gabuar, pagabuar, janë të diskutushme. Dhe të gjitha ta që e njojnë dhe kanë luftuar sa liberishtin qofë politikisht, qofë medietikisht, E din që ti mund të thuash Sali Berri shumë gjëra, por nuk mund të thuash i korruptuar. Pra ti mund ta quash autokrat, despot e kanë quajtur disa